Për shtatje me pandemin apo jo, aktiviteti ekonomik në vend ka shfaqur tendenca rikuperimi gjatë tremujorit të tretë të 2020-s, si pas Bankës së Shqipërisë. Megjithatë, si pas guvernatorit të Bankës Qendrore Gent Seiko, ndikimi negativ i pandemisë vazhdon të jeti pranishëm. Aktiviteti ekonomik në vend shfaqi tendenca rikuperimi në gjysmën e dytë të vitit 2020. Kjo pas recesionit të thellë të shënuar në tremujorin e dytë. Megjithatë, ndikimi negativ i pandemisë vazhdon të jetë i pranishëm si në treguesit makroekonomik, ashtu edhe në treguesit e shëndetit financiar të bizneseve dhe të individëve. Nga të dhënat paraprake, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës Qendrore vlerëson se aktiviteti ekonomik do të shkojë gradualisht drejt normalizimit gjatë dy viteve në vazhdim, ndërkohë që la të pandryshuar normat bazë interesit për lekun. Përditësimi parashikimeve tona sugjeron se kërkesa agregate do të vijë në rritje dhe se aktiviteti ekonomik do të vijë gradualisht drejt normalizimit gjatë dy viteve në vazhdim. Ky normalizim do të shoqërohet me rritjet punësimit të pagave të punojësve dhe të marzhëve të fitimit biznesit, çka do të kryej premisa për kthimin e inflacionit në objektivin ton prej 3% brenda vitit 2022. Këshilli Mbikëqyrës vlerësoi se përmbushja e këtyre projeksioneve kërkon ruajtjen e kushteve të favorshme financiare gjatë gjithë horizontit afatmesëm.